A shumë dy zhëletje si krap. Okej, okay, me qënë se... Ma e pun atë. Si tu ashti. E që Valer, bëj pyti, do, me, do ta bëjmë këtë punë, apo do të nga acarosh nga nërë? Për zotin jo vetëm... Një qëtë tëmë... Po si jep gojë ose burse në nga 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 Prandaj, kur është timi... Po kush të amë, vla? Kush të aqës do japësh me ndim? Unë po them që këto nuk ka nevoj të prehen, sepse si regull jaku i kje gardin, aty si e kem me gjitha... Po mima ne po i pastrojmë, nësë po i presim, nësë po i bëjmë simetrike. Dakor, prap, okej, okay, më duket si, si kur s'ka nevoj. Po i pastrojmë nga gjithë... Nëse lipe me ndim tim. Digjo, ne po presim dhe Florin të marojmë me trarët. Marojmë Florin me trarët, vazhdojmë punën a ne. Okay. Mund filloni me kryesorët e 14 kem. Ne do të mbulim ato. Fillorën me katër ato se i bëjmë ne këta. Fillom ato si bëjmë ne këta. Se ne këtë po bënim. Atëherë, si menon Renofut, cilin fillon parin? Tash kush është më i fortë, Kali? Ja bëjmë më të trashët. Po, Kali do më shumë sepse Luna shtyn edhe kështu që. Hajde, provojmë Kalin. Marrim punën atë më. Kali ku dhe vendon se është përpara apo anash? Unë mendoj anash, që mos se përpara ja afrohet shumë lopë. Po ndoshta ka dhënë një aftë shumë ka. Duke cepi. Mos sa bllokon rrugën. Na bllokon rrugën anë se mos ndoshta do të çarkullojmë një gjë për kalim atë. Brown i kujdes. Po ti shpoko vazhdim, kur si tu na bllokon. Kam një nga ty. Se këtu është rrugë shkurtë, shkojmë gjithmonë. Ti mendon atë? Okej, bëjmë atë atë. Se ti si tutje. Jo, ti di po nga ç'i shoh po të thënë kur ata nuk janë në format. Ose ja kemi më deri. Ne pak të shumë ashtu. Dhe një kalë kemi, s'kemi më shumë, kështë vetëm të bëjmë pak anësh. Si dushti? Edhe për pare ka bënë mjaftueshëm. Vetëm kjo rruga të rje lirë, që ose dhe blokojmë atë rrugë është problem, ose se rruga në ndimon shumë gjithë ditën. Ok, atër bëjmë anësh. Edhe rruga në ndimon shumë të. Ok. Wow, bu prap të totë, nuk e marrë zë. Kam të totë, kam të vatë. Do hapim vajbë opën, pak, masën e dëvidim. Është një si qëski që e hapë kolaj, po nuk kemi qëski këtu. Një vegër që është si heku i malë, dhe hapë grupën sa të dushë. O, si qëjë, këta. Një të që ta? E kemi një trumë t'i dhe. Po të trarë, mund të përdorin? Si, këtë që. E jam aq me nerva sa... Se ndjetë ftotit. Që të thome, që të plenë me bëve dhe me nerva bëj. O shpirt e di qa thonë të më fletë në përdhëmë, unë ju rrej njërëzit që flasë në përdhëmë. Edhe a bënte, gardh koti, der koti. O Browni, do si dhe shmirë? E, o Butsko e ke lënderën kesh, të lutëm se dalin ndërkucat. Pëtë me a. Ja, e ka këtu. Do bëni gardhin me këta, fix? Do bëjmë gardh për kafshët. Për Brownin, për Lunën, edhe për derkucat. Sa mirë që je kështu të, unë jam shumë s'ka ndaj. Dhe da ke klipis, ka ndaj. Jo së do të gjamë male. Non possiamo cancellare questo nostro grande un cuore malato fa male perché batte su di sé tanto per te è l'abitudine per me faccio crederti tu lo sai disposta per me. Kam dhe këture, no? Jo, fa, sofri. Mua të rejnë.
Ja, ku është? Ja, ose me këta që e kemi në sakë. E. Si dushtë? Isë është. Dhe do të thonë asë probleme një gjithë direkt edhe me Rubin. Po gare që shardë që flasë në për tërsi. Edhe lipet mendimi edhe thot jo zbët kështu edhe pse bën kështu edhe pse veprën kështu. Nuk ka lidhje. Kur thua në mënyrën si më the, dakord kur dushti. Po patjetër apo. Kjo do të thotë gjë, kjo punë nuk është e Renisit. Edhe po ndihmonim, është të katërt. Qofse dështojmë të katërt. Po pra, po. Edhe larg qofse ma japin mula Avdin, u zvoj për këtë punë. Do të them në emision që është merita të katërt është shumë e thjeshtë. Jo, herë zvoj fare për këtë pjesë. Puna është unë kam kur ma japin detyrë ta bëj. Unë di. Dhe kemi të katërt detyrë që ta kemi qartë. Atë që di, siç thash për bajtin e saj që duhet me lidh kështu. Aq sa di them, ças di them, nuk e di. Hajde bashkëpunojmë, ta kryejmë këtë detyrë me sukses, edhe marrim sa duart rokitje, kaq. Jam shumë dakord. Edhe tregojmë që i morëm gjona seriozisht, edhe nuk zihemi si kalamaj. Ka vetë vetëm cep? Tu e ke cep kret. Mbaj atë. Po do të mënyrë barabart, sa është gjatësia, do të sa është gjatësia e saj. Si rregull është deri këtu. Prit. Vendosi një shenjë. Okay. Kapim gjatësit, përse gjatë i kësajt. Të nga këtu. A i këzonë qoje, qoja në ditë lita. Ale, ta ti të një të gjatësit e pashme. Ura? A tu e këta ma. Tu. A tu vënë të rumë. Tu e këtë grupën, prema. Pra, një grupë. Këtu, një grop këtu. Me gjithë se del pak si skeq, po se për vërsh. Se edhe jo nuk është drejt me stallën. A, po nga që duhet duke në kamera krejt, më ka si pamje vjen duke kështu. E shpiksme, po është... Dhe këtu, fiksë është, po mi më ne e bëjmë dhe këtu, se sa gjithi gjithë. Jo, bukur detë, në fakt, bukur detë, dhe për pjesën e kamerave gjurave. Dhe që si paralelogram. A, një është. Me gjitha si dusht, edhe ndeshe dhe këtej. Edhe këshu drejt, po nuk... Po dhe të shtujemi mbrapa pasaj. Dake, kemi shumë mirë, më shumë mirë. Më kome, më. Okay, është tu. Atëherë. Lopat gjëti dhe s'kemi, vetëm këta. Vetëm këto vishë. Atëherë i bje që t'ilim dhe qka, që t'i... Gurë dhe morë, kena... Të luta mos i falë më, të luta. A, mund t'japi për qefim? Pa. Edhe nuk t'ka. Jo mu, a ti të mos i falë. Jo mu, jo. Të mos i falë mu. Jo mu, jo. Mu, më falë sa dush. Stas du të prejkë një vegrë atyre. A zë lopata nuk është një vegrë që... Shpëton jetën, të më të. Kjo ishte rinë, no? Kici, kici, aja, ta, ta. Kici, kici, aja, hi. Këtu vë mundi. Janë shumë afrë me lopët. Oren, si do e bëni e? A ty? Ka të rogë shumë. Shumë mirë. Po ta bëjmë tu, na bloko këtë, jo, kjo është rogë shumë rëndësishme. Po, a nuk është afrë me lopët aty? Jo, sërë. Sëmë se do e bëjmë kështu, në. Nuk do e bëjmë kështu. Jo, jo, e ti do e bëni e ndi. Se nga mrava, i bje gjatë kalit me dalë këtu me... Jo, jo, jo. Dilë këtu, fute direkt atë. Onë! Me kanë gjitë dera. Po ikon. Thjell është një frukë vita pas taj për erë dhe prap. A ty të hapim në gjithë me dhe, ha? Në gjithë me të drurit. Po në gjithë, për me në drurit. Ta e që në drurit? Po. Thank you.
se. Kam bërë alë me të grope. Bra. Do të një mërë njës? Jo, s'ka rullë. Këmë në kreva. Shifë vetëm traunë, ndi. Vazhdo me dhe. Me ngujt? Po du në dy veta, se njëri du të me majtë, jetë i du të mira me ngujt. A du të me hypën dhe qa? Rënd, t'ju një mëj me nëjgjë? Ja, për momentin. Shagi! Hajde, bëllë. Hajde të hapim të keqin drasën të. Qo se du në dy dhe. Nga gjithë vëndet këtu duhet vini, ja? Kikni? O, Florë, pritë të tja pa të. Tate. Cigaren. Lërë, lërë aty se do vi prapë. Ah, okej. Okay. Shikojërën si duket? Super. Jo, shikojët gobën. A është të përstashme? A, po, nuk e një vëhështë me direkt. Po, po. Po, po. Shumë, shumë. Shumë. E zvidojnë një bukën apë shumë. Nuk e asë gjë atë. E pas në ngullë qik, e pas në ngullë? Ik nga atë. Ik. Ik nga aty. Ik nga aty. Shumë. Ik mëre. Ndeshi qik, dhe më shama.
Dhe zhjërën këtë perimetrë plak se ndryshë së përvendur. Që e shumë se... Për televizion, edhe që jonë. Hale të e i i i. Në jama poshtë, shumë. Në 4 anë të dhe zhjërën këtë kërkesë. Të dhe në kërkesë të në palë. Gigante. E ka gati kjo? Po gati po se vrej. Havim e qik. E të ndi. E të ndi. Sa kjo shkon? Mi është përve? Shumë mi është. Se atë të qeve atë fatët, e? Se... Kur ti ngullet. Përve. Për dushe përve në të një. Hajtë bëjmë ja këtë parën se kemi gati dhe... Këtë i virallë. Okej. Po të dushe vendosim edhe ato si duket i herë. Hajtë. Këtë manë.